kur jemi zhvendosur në pjesën pse qesh, jemi zhvendosur në pjesën tjetër të studios se kemi të ftuarin. Edhe Meri u habeta, pse gatuat ju të dy? Meri Gjini, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Po më erdhi çudi. Që kemi gatuar ne të dy. Ja që ka ndodhur kjo katastrofë. Ka ndodhur, domethënë, dhjetori që nga vit kështu muaj surprizave mund duket. Edhe do ketë edhe shumë të tjera. Dhjetori është një muaj bukur. Më në fund të gjithë planetet e afërt, planetet e të përditshme do të jenë të drejtë. Vetmi që do jetë në ndërkundër të Shturani, i cili nuk do na prishi punë fare, kështu që mbas shumë muajsh më në fund do kemi Mërkur, Venus, planet Fati në të drejtë, kemi një hënë të re në datën 7, e cila do të bëj ciklin e vet, hënë e re do nisësh Dhjetar, do të përfundojë në hënë plot 22 të binjakët, që do të japë mundësinë që të paktën te pjesa e argëtimit të gjithshëm apo pak të jemi shumë të lumtur. Te pjesa e kreativitetit, te pjesa e entuziazmit me Marsin e hyrje të drejtë për drejtë që në datën 7 nga Peshqit do të bëjë të mundur që pjesa artistike të na mbushë plot frymëzim dhe të mund të na japë buzëqeshje reale. Kemi gjithashtu një Mërkur në të drejtë, në hyrje të drejtë për drejtë me planetin e Fatit nga Dhjetarët, që do të bëjë të mundur që çdo lëvizje, çdo planifikim, çdo gjë që kemi në plan për të bërë për vitin e ri të na shkojë siç e presim. Kjo është më e rëndësishme. Dhe të kemi para mjaftueshme të bëjmë edhe dhurata, të bëjmë dhurata. Që Mërkuri do të bëjë hyrjen te planeti Fatit, më beso shumë apo pak që të gjithë do kenë një përmirësim të ndjeshëm te ekonomisë së tyre. Por gjithashtu do të kemi edhe një përputhje që unë jam shumë e lumtur që ndodh si vjet, që me rastin e fundit të vitit dhe me të festave të Krishtlindjeve dhe të fundvitit, Marsin tek Peshqit në hyrje me Neptunin, altruizmi dhe të dhënurit do të jetë një procedurë që do bëhet me qef pothuajse nga të gjithë. Se në përputhet totalisht me klimën dhe me fundin e vitit. Kjo është atmosfera e festave, t'japim. Pa kujdes deri në datën 7 me pjesën e këmbimeve, bëjmë pak durim me pjesën e vonesave dhe shtyrjeve, keq kuptimeve dhe keq interpretimeve që do të vazhdojnë deri në datën 7 dhe kujdes me griprat apo me viruset e vogla akoma deri nga data 10. Kështu që këto janë vështirësitë, por që janë vetëm për pjesën e parë. 7 me 22 do të rezultojë një periudhë jashtëzakonisht shumë aktive. Sa mirë. Shikoni. Dalemi pak. Jo, do ndalemi tek klipi. Kemi një klip i cili do ju tregoj disa karakteristika shumë interesante të lindurve të muajit dhjetor. Ta ndjekim pak se shumë interesante, ka disa gjëra vërtet veçanta dhe menjëherë pas kësaj Meri do na jap një përshkrim të detajuar të 12 shenjave mezi po pres binjakë për ta parë e për ta treguar se çfarë na ka rezervuar qielli për muajin dhjetor. Ndjekim klipin e rikthehemi pas pak. Muaji i dhjetorit njihet ndryshe si muaji i festës së Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri. Është gjithashtu një muaj me plot ditëlindje dhe duhet të dini edhe disa fakte për personat e lindur në fundvit. Njerëzit e lindur në dhjetor janë ata me numrin më të madh të medaljeve të arta. Sipas një studimi, të lindurit e këtij muaji kanë aftësi atletike dhe numërojnë një numër të madh medaljesh të arta olimpike. Lulja që i përfaqëson është narcis. Edhe pse lulëzon gjatë pranverës, kjo lule është shumë popullore gjatë sezonit të festave të fundvitit. Thuhet se kjo lule simbolizon fillimet e reja, perfekte për të nisur një vit të ri të mbar. Ata janë jashtëzakonisht të pavendosur. Edhe pse kokfort, njerëzit e lindur në dhjetor luftojnë për të marrë vendime. Ata janë shenjat e shigjetarit ose bricjapit. Nëse keni lindur deri me 21 dhjetor, ju jeni një shigjetar, ndërsa ata që kanë lindur pas 22 dhjetorit janë bricjap. Shigjetarët njihen si jashtëzakonisht bujar, idealist dhe të çiltër. Bricjapët nga ana tjetër janë të disiplinuar dhe me vetë kontroll. Ata e kalojnë ditëlindjen e tyre në atmosferë festash. Kjo i bën shumë të harreshëm. Dhjetori është muaji i Krishtlindjeve dhe Vitit të Ri. Personat e lindur në këtë muaj janë shumë me fat pasi kanë dy arsye për të festuar. Dhjetori, muaji i shumë të famshëmve. Ka një grup të madh aktorësh dhe muzikantësh të cilët gjithashtu kanë lindur në dhjetor, përfshirë Brad Pitt, Taylor Swift, Denzel Washington e të tjerë. Janë shumë nervoz. Të lindurit në muajin dhjetor janë më të prirur ndaj depresionit dhe qëndrimeve pesimiste. Ata nervozohen shpejt. Adhurojnë udhëtimet e gjata. Këta njerëz dinë mirë se si të festojnë dhe të lumturohen. Një bilet avioni, një çantë me rroba dhe gati për aventurë. Ata i duan të gjitha gjërat me ngjyrë blu. Të paktën kur bëhet fjalë për bijuterinë, ngjyra blu i personifikon ata. Janë të ekspozuar ndaj sëmundjeve kronike. Në një studim që shqyrtoi korrelacionin midis muajit të lindjes dhe sëmundjes, hulumtuesit thanë se të lindurit në dhjetor nuk kanë përparësi ndaj gripit, viruseve dhe sëmundjeve kronike.
Shiko, këto ishin karakteristika të përgjithshme, por njohun shigjetar që janë jo vetëm altruistë, jo dhe nuk dhurojnë asgjë. Kishte bërë një bashkim, ishte përpjekur me të veten që të bënte bashkimin e Dhjetorit, por nuk mund të jetë është shigjetar edhe bricjap, sepse mos harrojmë që në 10 ditën e fundit kemi dhe bricjapin, kështu që kishte bërë një kompleks, por shigjetarët i kanë të dyja pjesë, ka lënë nga ekstremi në ekstrem, edhe pjesën e të dhënurit shumë dhe pjesën e shtrëngimit shumë, dhe pjesën e qenies social, dhe pjesën që kanë faza që mbyllen totalisht në ishte në kompleksitetin e saj. Në kompleksitet duke bërë një martesë të dy shenjave. Kishte gjetur një mesatare. Tani futemi në detaje. Tani flasim shenjë pas shenje. Filloj me dashin. Nisi me dashin. Keni uranin në të kundërt, është në gradët e fundit në 29 gradë, që do të thotë ka shumë pak ndikim në durimin apo në lodhjen ekonomike të lindurve në ditët e fundit të dashit. Por nga pjesa tjetër, ju ja dolët mban të dilni me sukses nga një periudhë, nga një vit, i cili ju ka liti minimalisht durimin. Ka qenë një vit me sprova dhe me pritshmëri shumë të mëdhaja ekonomike, të cilat kanë ardhur për shumë pak në plotësimin e vet. Kështu të tjerët gjithmonë do bëhet sot, do bëhet nesër, jo po prit, jo po do vi, jo po nuk do vi, dhe u mësuan me faktorin, çfarë do të thotë faktori kohë. Që do të thotë, me pjesa me madhe dashit e duan gjërat ekonomike pak të shpejta, pjesa me madhe dashit të mësua që të kontrolloj ritmin e pritshmërive me atë çfarë presin realisht të vinë. Megjithatë, ky uran nuk do të prishi as pak punë për sa i përket dy drejtimeve kryesore, bashkëpunimeve shoqërore dhe profesionale dhe bashkëpunimeve brenda familjes. Kjo nga data 7 deri në fundin, deri në datën 10 të janarit në fakt. Super. Për sa i përket pjesës tjetër ekonomisë, do të duhet të mbani shumë pak kontroll deri në xhepin tuaj deri në datën 10 dhe mbas datës 10 do të keni mundësi të realizoni me sukses çfarëdo lloj objektivi ekonomik që keni në plan. Ndërkohë, vetëm një gjë që na mundon pak është me Marsin tek Peshqit, energjia nuk është në pikën maksimale të vet. Pra ndiheni sikur ju kanë mbaruar rezervat e energjisë dhe këtu do të duhet që të bëni diçka duke i marrë me shumë pak palestër, me një ushqim të mirë, me ushqim të shëndetshëm, me qëllim që të ndihmoni veten për të prodhuar energjinë që ju duhet për ritmin e përshpejtuar që do të ketë fundi vitit, sepse ritmi do të jetë jashtëzakonisht shumë i shpejt, ndërkohë që dhe detyrimet e mëdha do t'ja dilni mban me sukses, por her pas here do të ankoheni nga faktori lodhje. Vim tek dema, deri në datën 7 të muajit të Dhjetor, keq kuptimet, keq interpretimet, pagesat apo dhe gabime në lidhje me pagesat është ndjesia që u prish shumë pak humorin. Ndërsa pjesa tjetër, duke qenë që në këto momente që flasin Venusi është tek Akrepat, do të vazhdoj të qëndrojë tek Akrepat pothuajse deri ditën e fundit të 2018-s, ata i bën që me produktivitetin dhe prodhimtarin konkrete ekonomike apo me mbledhjen e të ardhrave të tyre do të kenë një shije të jashtëzakonshme pozitive, që do t'i bëj që të 2018-ën kur t'i bëjnë bilancet e tyre, të ndihen jashtëzakonisht të suksesshëm. Dhe shumë apo pak, në të vërtetë edhe sikur të mos fillojnë të korrin lekët e tyre që presin, shumë apo pak kanë bërë degëzime apo zgjerimin e bazës prodhuese praktike profesionale të tyre. Ndërkohë, në fundin e vitit do të duhet të jenë shumë pak të kujdesshëm me pjesën e shëndetit të tyre, diku nga data 22-23 deri ditën e fundit për viruset apo për gjëra të vogla që thjesht do të prish një grip të vogël. Që janë normale në këtë periudhë natyrisht. Duket sikur shenjat e zjarrit dhe të ajrit e kanë 10 ditën e parë të Dhjetorit, ndërsa toka dhe uji do të jenë të kujdesshëm në fundit të vitit. Vim të Binjak. Në datën 12 keni bashkimin Mërkur, planet Fati, diell tek shigjetarët ball për ball. Që do të thonë, sa do ftohtë të keni mbrapa kurizit, me diellin përpara, e sikur që të ftohtin nuk do ta ndjeni. E dyta, me këtë planet Fati në pozicionin që është, do të bëj të mundur që duke nisur nga data 3 e Dhjetorit, përmirësimi i ekonomisë të jetë i ndjeshëm, por që në datën 3 filloj të keni një shije shumë të mirë për sa i përket ekonomisë, ndërsa mbas datës 12 do të rezultojë deri në fund shumë herë më i mirë. Ky Mërkur në të kundërt, deri në datën 7, vetmi problematik që do nxjerrë është vetëm
pak shumë pak probleme me viruset. Asnjë lloj problemi tjetër. Edhe njëherë ta shpjegoj për binjakët. Do të kenë diellin dhe planetin e fatit ball për ball deri në datën 22. Ka një hënë të plotën në datën 22-23, gjë që do të bëjë të mundur që të vendosin prioritetet për gjërat e rëndësishme me qëllim që t'i realizojnë lehtësisht dhe me sukses ato çfarë presin nga vetja, por edhe në raport me pjesën e punës. Kanë takime shumë interesante 17-22, gjë që do t'i japi një ngjyrosje në fundit të vitit, shumë social, me shumë miq dhe me shumë shok. Dhe një ndjesi të tillë do ta kenë edhe për brendësinë e vitit. Mjaft me Albani. Nuk e kisha me Albani, nuk e ke ide se sa binjak më kanë shkruar. Nuk e di pse na kanë natën e binjakëve, prandaj të shkruajmë. Këta që kanë shkruar të kanë sapo të kanë ndjekur. Shkojmë te shenja tjetër se nuk kemi shumë kohë. Vemi te gaforia të cilët e nisin me një vështirësi komunikimi apo duket sikur përtojnë të shprehen apo të thonë në formën e duhur gjërat të cilët kanë. Kjo është ndjesia e datës e fillimit të dhjetorit deri në datën 6. Është komplet ndryshe në datën 7, duket sikur u zgjidhet gjua dhe kanë një elokuencë të jashtëzakonshme, shumë kreative, shumë të bukur dhe që do të shkoj shumë për deri në fundin e vitit, ku me Marsin dhe Neptunin tek peshit, lumsi gafore që merren me arkitekturë, me art, me gjëra të bukura apo dhe me artet vizive në përgjithësi, se do të kenë mundësi të marrin vlerësimin maksimal. Kështu që me pjesën e kreativitetit dhe frymëzimit kanë pikën maksimale të tyre. Kanë takime interesante dhe me Venusin tek Akrepa do të ndihmojnë që të jenë shumë mirë edhe në jetën e tyre personale. Shumë apo pak në pjesën më të madhe të lindurit në shenjën e gafores do të ketë gjëra ndoshta të reja për ata që janë vetëm, për sa i përket gjërave sentimentale dhe erotike. Duket e çuditshme, po të mendojmë që në këto momente që flasin duket sikur kanë shumë ngërç me veten. Megjithatë do të ndryshoj realisht mbas datës që në datën 7 të mëngjesit. Të dhjetorit. Vazhdon të jetë Mërkuri në të kundërt. Që në mëngjes të datës 7 dhjetor. Që në mëngjes, bravo. Vim tek luanët, të cilët një vrulli për shpejtuar i punëve të tyre, të cilët kanë nisur vajti të paktën 3 muaj, me ky vrull do të vazhdoj gjithë vitin që vjen në fakt, por për sa i përket dhjetorit që flasim, do të vazhdoj me një ndjesi për vlerësime afatshkurtur po të mëdhaja deri në datën 10 të janarit, që do të thotë duan konfirmime të shpejta, bërën diçka, kërkojnë të marrin mbrapsht një konfirmimin, kërkojnë buzëqeshjen dhe kërkojnë vlerësimin, por jo vetëm moral, duan dhe vlerësimin monetar. Me planetin e fatit në një shenjë të zjarit, me diellin aty dhe me Mërkurin aty, lëvizjet nuk do të mungojnë as pak, edhe pse mund të ketë disa anullime planesh për ta. Ndërkohë, ndjesia që do të jetë karakteristike është pak nostalgjik dhe në kërkim të njerëzve që duan jetën e tyre ose që i kanë larg apo që i kanë lënë në të kaluarën e tyre për t'i pasur shumë afër dhe për t'i pasur rreth e qark tyre. E sigurt që për luanët ka një vendimarrje afatshkurtër momentale, por për pjesën festive në pjesën e profesionit të tyre, për të rritur pak pjesën e ekonomisë apo atyre të fitimeve të shpejta, por prej një pune të shpejtë, jo prej pune konkrete. Ndërkohë me detyrimet e tyre pavarësisht vonesave, nga data 7 çdo gjë vendoset në vijën e duhur dhe në ritmin e duhur. Virgjëresha që ndoshta në dëgjimin e fjalëve që do të them, ndoshta do duket sikur janë më pak të privilegjuarit. Realisht nuk do të jenë. Konkretisht rezultati do të jetë shumë i mirë. Në të shprehur dhe në të vendosjen e tyre do të duket sikur janë me një grindje, me një nervozizëm që duket në raportet e tyre personale, në raportet e tyre profesionale, pra në çfarëdo lloj ambienti që janë duket sikur s'na i kanë Terezin dhe do të na përgjigjen pak ashpër apo me një agjitim të brendshëm, gjë që do ta bëj pak të vështirë kontrollin e situatave në ambientet e familjare të tyre. Për ky është problemi, sepse në ambientet familjare kanë problematika që duket sikur janë mbyllur provizorisht, por janë shumë të freskëta, të pasur, të përjetuara prej tyre në shtator dhe në tetor. Kështu që të marrin në kontroll nervozizmin e vet, do ta kenë më të thjeshtë për ta kontrolluar veten mbas datës 7 dhe të mos prishin ekuilibrin
ekuilibrat që i kanë vendosur me shumë mund, si në shoqëri, si në profesion, ashtu edhe në jetën familjare. Me pjesët praktike dhe njerë, ekonomin, vendosjet profesionale, me bankat, me gjërat që kanë të varura të hapura, çdo gjë do të jetë në rrugën e duhur dhe do të bëj kompensimin koha 7:22. Super. Vim tek peshorja, të cilët shumë rrallë ndodh, por gjithë këtë muaj do të kenë altruizmin si ndjenjë apo si ndjesi apo si mënyrë si nxitës të veprimeve të tyre. Një altruizëm që do ta shijojnë shumë, edhe pse për momentin u shkon shumë pamjes bukur të tyre, kështu që ta shfrytëzojnë maksimalisht dhe të japin dhe të nxjerrin nga vetja më të mirën. Për sa i përket ekonomisë, këtu ka lëvizje, ka dhe prurje dhe shpenzime, por nuk është çështje e kohës, nuk është çështje që do të dali për diskutim si problem, të paktën deri nga data 10 e janarit. Ndërkohë me pjesët me miq që i kanë shumë larg, do ta gjejnë veten në planifikimet e tyre të fund vitit. Deri në datën 6-7, thjesht të kontrollojnë pak mënyrën se si do të shprehen vetëm në ambientet e ngushta, po sociale, jo personale apo profesionale. Vim tek akrepat, të cilët kanë nisur një muaj dhjetor me një ndjenjë të çuditshme apo me ndjenja të çuditshme, nuk dinë se si ta përcaktojnë, janë të lodhur, janë të ngarkuar, janë sikur nuk e qartësojnë dot mënyrën se si të thuaj, të kërkosh që të përshkruajnë gjendjen e tyre emocionale, nuk e përshkruajnë dot, edhe pse nuk kanë asnjë lloj arsye, as për keq dhe as për komplikacione në raportet e tyre njerëzore. Gjithmonë flasim në këmbime dhe në raporte, por deri në datën 7. Nga data 7 deri në datën 22 kanë përmirësim të ndjeshëm të pjesës së ekonomisë dhe të produktivitetit të tyre. Nga data 10 deri në datën 22, me Venusin në të drejtë tek vetja dhe me Mërkurin në hyrje me planetin e fatit, në familjen e dytë do të jenë shkëlqyeshëm në pjesën e jetës personale. Në çfarëdo lloj statusi social që të jenë, përmirësimi dhe buzëqeshja do të jetë i jashtëzakonshëm. Të vetmin kujdes që do të kenë kjo eufori, kjo kënaqësi që do të ndjejnë, të mos i shtyj në egzagjerime të argjimeve të ekonomike që do të jenë pak më shumë se ç'duhet në fundin e vitit. Pra mos hapni por krahun. gjithsesi të shtrinë këmbët sa kanë organin, sepse do të vi fillimi i vitit dhe pastaj do duhet që të sforcojmë prap veten. Mos bëni shumë shpenzime tani në fund viti. Kurseni pak edhe për fillim. Kurseni pak edhe për në fillim Akrepat janari. kanë një tendencë për ta tepruar se kanë punuar fort gjatë 2018-s për të hedhur themelet e punës, por aq shumë sa kanë punuar, në duar nuk është ashtu kurse edhe demat nuk është se kanë ndjerë ekonominë tamam. Ose e kanë marrë po si me pikatore. Ndërkohë që ky muaj jep atë shijen e lirshmërisë dhe duket sikur është një shijim që u ka munguar gjatë 2018-s. Dakor, shkojmë tek Vim tek shigjetarët, të cilët me dyzime, janë në muajin e tyre, kanë planetin e fatit, kanë diellin, do të vijë Mërkuri në hyrje të drejtë për drejtë me planetin e fatit në datën 12, kanë firmosje dhe kanë biseda shumë të rëndësishme praktike profesionale në datën 17 me 22, por që do të filloj punën në 2019. Por vështirësia e tyre është tek mënyra se si ndihen janë të dyzuar ndërmjet çfarë duhet bërë, si duhet të zgjedh dhe çfarë dua dhe çfarë duhet të shijoj. Pra, duhet dhe dua janë në një luftë, por që për shigjetarët do të jetë e vështirë që të ruajnë kandarin. Nuk shquhen për ruajtje të fortë të balancimeve të tyre, por deri në datën 7 janë të detyruar të vendosin prioritet çfarë duhet, jo çfarë duan, nëse duan që të sigurojnë pushime të qeta, ditë festive të qeta dhe pa grindje në familjen e tyre. Ndërkohë shumë pak problematike me gripin, por vetëm për pjesën e parë, që nuk është asnjë gjë që për të shënjuar. Kemi 2 minutat e fundit, kështu që vim tek bricjapët, të cilët të ngurtësuar, të lodhur dhe me një shije që duhet me patjetër të marrin vlerësimin që presin. Kjo është si ndjesi. Shumë punë, shumë sforco, po shumë vlerësim dhe produktivitet. Pra puna do t'u japi frutet që presin. Me Saturnin dhe Plutonin kanë nevojë dhe kanë dëshirë për të qenë gjithkohës afër njerëzve që i duan fort, apo me detyrime të familjes së tyre, po të brezave të paraardhësve të tyre. Kështu që dhe ato detyrime në
në këtë atmosferë festive janë më se të detyrueshme dhe më se të shijueshme. Të vetmen gjë që të duhet që të shmangin pak janë shumë pak vëmendjen te prapaskenat. Nuk ka çuduese çfarë ndodh mbrapa. Shohim përpara sepse gjëm në këmbë nuk u hyn. Vim tek ujorët, të cilët më në fund do të jenë pak më të lehtësuar për sa i përket jetës së tyre personale. Nuk ka. Falni, me 5 muaj tek më marsin tek vetja në të drejtë dhe në të kundërt, i bëri ata që të jenë gjithkohës në agjitim e sipër, gjithkohës në vrap, që vrapuan për çfarë nuk u kuptuar dhe në fund, thjesht ishin në vrap duke u marrë me shumë detyrime, por pa u konkretizuar dhe pa vendosur prioritetet. Prioritetet e tyre të çështjeve praktike duhet të jenë në një agjendë të shkruar nga dita e sotme dhe duhet të bëjnë çek një nga një, jo shumë gjëra në të njëjtën kohë. Çdo gjë zgjidhet lehtësisht dhe mirë të shijohet siç duhet, duke i bërë në radhën e duhur. Pra me jetën personale janë shumë më mirë, radha u ndihmoi shumë në zgjidhje të çështjeve të ekonomisë dhe të argjimeve të tyre dhe detyrimeve që kanë përsëri për ekonominë, ndërsa në fundin e vitit do të kenë mundësira që të shijojnë jetën personale në maksimumin e vet. Dhe për ata që duan të bëjnë udhëtime të gjata apo të shkurtra, do të shkojnë siç i presin dhe siç i kanë planifikuar. Vim edhe tek peshqit, të cilët kanë gjithë atë mirësinë e dynjas në këtë periudhë, se gjesh Rrezova, me Marsin dhe me Neptunin tek vetja, është kreativiteti në maksimum, fantazia, imagjinata, erotizmi, ta jetojnë, ta shijojnë të bukurinë festive, të shijojnë të ndjenjat e bukura të cilat nga ndonjëri bën që të jenë më të ngrëndshëm dhe më të ndjeshëm se zakonisht, dhe që të nxjerrin më të mirën e vetes, pas një lloj rezerve dhe pas një lloj frike se çfarë mund të komentohen mbrapa apo se si mund të diskutohen mbrapa. Deri në datën 6 duhet të jenë të përballen me pak vonesa dhe janë duke u përballur me pak vonesa, por punë e madhe nuk është në një gjë, është faktori kohë. Gjërat që janë tona do të vinë në kohën e duhur. Ato që s'janë, nëse nuk ato që nuk vinë do të thotë që nuk kanë qenë kurrë tonat. Jeta personale në fakt është ajo që do t'japi ngjyrosjen më të bukur dhe më të mirë, që do t'i mbushi dhe me pozitivitet peshqit. Edhe një herë deri në datën 6 të darkës duhet jemi të kujdesshëm me tolerancën, me nervat, 6 dhjetor me nervat, kujdesëm nga gripi dhe me faktorin kohë, të dërushëm. Mbas datës 6 të veshim atlete dhe të kërcejmë, të vrapojmë, të shijojmë si të duam. Gjithmonë është kënaqësi shumë e madhe të të kemi në studio. Faleminderit shumë që jeni gjithmonë prezente. Po që ju shijoj shumë. Edhe për minutazhin e shkurtër, është i vetmi moment kur kemi Merin që nuk bëjmë dot pyetje, se është Meri gjithë detajet dhe kështu që duhet ta dëgjojmë me shumë kujdes. Faleminderit Meri. Shkojmë publicitet dhe kthehemi pas pak.